Solemne të kuvendit komunal nisën aktivitetet e shumta për shënimin e 25 vjetorit të shlirimit të Pudujevës. E pranishme ishte edhe ish deputetja e Parlamentit Evropian, Doris Pak. Ajo u nderua me titullin qytetare nderi e kësaj komune. Arsyetimin e dha kryetari Shpejtim Bulliqi. Zëri sa i fuqishëm nuk u ndal as pas luftës, nuk u mbështetur fuqishëm pavarësinë dhe njohjen ndërkombëtare të Kosovës. Kontributi saj është i paqëshëm dhe minjuaja jonë për të është e thellë. Ish deputetja Pak u shpreh e lumtur për këtë nderë që u bë dhe në fjalën e saj tha se përmes Adem Demaçit e Ibrahim Rugovës ndërtoi lidhjet e para me Kosovën. Ndihem krenare që kam pasur rastin që në rrugëtimin tuaj të jem së bashku me ju, sepse ju nuk jeni pasur shok të mjaftueshëm. Kam mësuar për Kosovën në 99-ën prej dy shokëve të mi tashmë të ndjerë, si që janë Ibrahim Rugova dhe Adem Demaçi, e të cilët më kanë ndihmuar të kuptoj situatën tuaj. Me mirënjohje është nderuar edhe Ertan Gjihiq për kontributin në futbolin e Pudujevës, respektivisht klubin Besjana. Last year, kena pasur Dubnicë, kena lujt, ka 4.500 shikues, një tel, do me thonë një kanë apukon edhe kur kërësoj fush, policë kanë këqyrë onësh. Pas seancës u bën homazhe të shtatorët e katër dëshmorve, Adem Demaçit, Alia Jetit dhe në kompleksin memorial të dëshmorve në Penuh.